por cima dele, dizer, falando dele, que é espanhol, e am sol de conferência, perguntar-me eu, e me disse o letar, fiz uma processa de aplicimento de listas de barra na vitrine de festa, providem 2018, e cita as fichas por mandor, é um par, zero um gama de medicamentos de remorsuara, cita de diagnóstico de eixa um lão. Concretista, lista era de barra, formando 1.575 alternativa tractare, 560 de tep barna alternativa par, 324 principe active. De 36 barna të reja, të përshira për herë par në listën e rimbursimit për diagnoza si insuficiencë kardiake, kancer, hepatit C, demenc Alzheimer dhe diabet e tjerë. Këto barna përmirësojnë dhe zirojnë trajtimin e pacientëve në shërbimet onkologjike, gastrohepatologjike, endokrinologjike, kardiologjike, psikiatrike, neurologjike e tjerë. Pa dyshim, GRISI është përfshirja në listë e herceptimës, njëra formë e saj, e cila së bashkë me formën tjetër, që sigurohet me qësë autor, arrinë mbulimin 100% të nevojat grave dhe vajzave për trajtimin e kancerit gjirit. Përveç shtimit të numrit të barnave të lëbërë 2018, vlenë theksohet se çmimet e miratura janë ullur me rreth 90% krahasuar me listën e mbarshme, duke sjellë kështu mundësinë dhe zgjerimin e listës së rimbursueshme edhe me përfshirjen e diagnozave të reja që më parë nuk ishin mbuluar. Ndërkohë, krahasulljes së çmimit të barnave është rritur vlera e financimit për rimbursimin e tyre. Ne sot financojmë rreth 10.4 miliardë lekë nga buxheti i shtetit për rimbursimin e barnave dhe përfitojnë rreth 465.000 qytetarë. Vetëm nga barnat e rinj, do të përfitojnë rreth 10.000 qytetarë. Për herë të parë këtë vit, përfshim në rimbursim gjithashtu edhe materialet mjekësore dhe filluam me rimbursimin e plot të fishave të diabetit për fëmijët 0-18 vjeç, duke i kushtuar çdo familje që ka një fëmijë me diabet 1.2 milion lekë në vit që shpenzonte vetëm për fishat. Mbetemi të angazhuar për zbatimin me përpikëmëri të LBR-së 2018, e cila tashmë është në dispozicion të qytetarëve dhe subjekteve të interesuara. Kemi hapur për çdo pyetje që mund të kemi. Atëherë, ju thoni që është shtuar gama e barnave të rimbursueshme, ndërkohë mjekët dhe pacientët thonë që për shkak të kufizimeve që ka bërë fondi, shumë pacientë kanë dalë nga skema rimbursimit dhe teme. Ka raste medikamenteve që janë shtuar shumë burokraci deri në mosmarrjen e shumë medikamenteve, çka thotë që ato duhet të ndërpresin trajtimin që kanë marrë deri më tani. Kjo vjen nga mjekët, nuk e di nëse ju ka ardhur shqetësimi deri këtu apo vjen deri tek ne. Unë kam pasuruar kronikën për pacientë me artrit, me psoriasis, ku bëhet fjalë 300 prej tyre tashmë nuk mund ta marrin vetë sepse medikamenti është shumë i shtrenjtë. Dhe kjo vjen nga zëra pacientës. Kjo vjen nga zëra pacientës. Kjo vjen nga zëra pacientës. Kjo vjen nga është një shqetësim i parashitur dhe i ardhur edhe tek ne, për cilën ne jemi të marrë masat tona që ka qëkohën në liqë. Por të përgjim përgjigje të të kërës të ojë, duhet të them që nuk kanë dhejë asë gjithë pas akon këtë vitë me në përën. Pas piratimit të shdo lista, po më bëja angazhofet që të hartojë udhëzimet për kacë për zbatimin. Pra, lista e banjës të mështushme nuk mund bëhet e zbatueshme dhe efektive pa hartuar të udhëzime. Udhëzimet, ndërko, përgatitën nga fondi, së bashku me duke në përfektuar në dush me shërbimet e qësotës, me shdo shërbim për kare. Fondi, për këtë qëllim, jo vetëm për rastin fjalë, por edhe për rastin e medikamentesh, por nuk duhet bërë reklam medikamentesh, kjo është e drejtë pacientësh. Edhe për rastet e tjera, jemi duke marrë shqetësime, dhe jemi duke reflektuar udhëzimet tona, duke i pasqyruar ato shqetësime, duke i zgjidhur ato në përputhje me objektivin tonë që çdo qytetar i cili ka një diagnozë që përfshin lista e barrave të rimbursueshme, i mundësohet një kimi përkallës në përputhje me këtë listë dhe në udhëzimet e dalë në zbatimin e saj. Pra, duke